Në qëndrimin e Sali Berishës bën përshtypje fakti se pas foltore së Beratit nuk po e përmend fare shkarkimin e lulzim Bashës në kuvendin e 11 dhjetorit, por vetëm dështimet e tij. Në fillim të nisjes së foltoreve, për shkak se Basha nuk nxori vendime vule firm për largimin e Berishës, dolën zëra se lëvizja ishte skenari për Bashkët i tyre si presion ndaj SBA-ve, por deklarimi i Departamentit Amerikan të Shtetit se vendimet non grata nuk negociohen e nuk intimidohen ka degraduar Sali Berishën deri në atë çekuilibrim psikik. Sa thot se foltoret dhe kongresin po I bën për të shpëtuar PD-n dhe kundër Bashës, ndërsa sulmet po I bën kundër ambasadores Jurikim, kundër sekretarit Amerikan Antony Blinken dhe reformës në drejtësi. Por mbushja e gjithkohës së foltoreve me mashtrime për gjyqi në Francë, me akuza ndaj diplomatëve të SBA-ve dhe me betimin se është I ndershëm, janë prova të qarta se në këtë moshë Saliu nuk ka dal rrugëve për të shpëtuar PD-n, por veten dhe djalin nga burgu dhe pasuritë. Largimin e Lulzim Bashës nuk e synon si shpëtim të partisë, por si motiv për kapjen e partisë që ta përdorë si bunker mbrojtës, përballë sanksioneve pronësore e financiare dhe penaliteteve të vendimit non grata me efekte dhe nga drejtësia shqiptare. Por edhe nëse kuvendin e ka si akmarrje kundër Bashës për ta dërguar andej nga Esolli, siç ka thënë në fillim, Sali Berisha nuk mund ta shkarkojë dot në kuvendin e 11 dhjetorit, sepse ka dy pengesa ligjore që e ndalin harbimin e tij për të marrë PD-n, prandaj nuk flet më për shkarkime princit Basha. Nga afroni ku e ngjiti duke shpërfillur strukturat e partisë dhe votën e lirë, për balloldashit që e bëri kurban si potencial me rrezik për sundimin e lulit. Pengesa e parë për shkarkimin e Lulzim Bashës në kuvendin e 11 dhjetorit është neni 43 i statutit të PD-s, i cili e lejon mbledhjen nga 25% e delegatëve, por kuvendi duhet drejtuar nga një komision me 5 persona që I cakton vetëm kryetari aktual I PD-s. A do ta caktojë Lulzim Basha këtë komision për të drejtuar punimet e Kongresit të Sali Berishës, a do ta miratoj Lulzim Basha drejtimin e kuvendit nga Sali Berisha dhe katër foltorist të tjerë, sepse nëse komisionin drejtues nuk e cakton kryetari Basha, gjykata nuk e njeh këtë kuvend, ndërsa në rast se Lulzim Basha cakton komision drejtues për punimet e kuvendit të Sali Berishës, kjo është provë se lëvizja anti-amerikane foltore është loje për Bashkët e tyre. Pengesa e dytë, kuvendi I Berishës nuk ka fuqi ligjore ta shkarkojë Bashën, mbasi duhet të ndryshojë statutin e PD-s për të përcaktuar se kur kryetarit I ndërpritet mandati para afatit. Mirë po, statuti I ndryshuar nuk mund të futet në veprim brenda kuvendit, sepse sipas ligjit për funksionimin e shoqatave dhe partive politike, çdo ndryshim statuti apo drejtuesi quhet I ligjshëm pas miratimit në gjykatë dhe pasi vendimi merr formë të prerë. Në Kongres mund të bëhen ndryshime duke shtuar nenin për shkarkimin e parakohshëm të kryetarit të PD-s, por as pas miratimit në gjykatë Lulzim Basha nuk mund të shkarkohet, sepse statuti nuk ka efekt prapa veprues, por nga dita që regjistrohet në gjykatë. Pra nëse Sali Berisha me këtë lëvizje ka synim real shkarkimin e princit trashëgimtar, duhet të bëjë edhe një foltore e kuvend tjetër vitin tjetër, por nëse do të jetë I lirë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.